i pari president në historinë e vizitave në Shqipëri që nuk ka takuar homologun e tij, presidentin e Republikës. A keni ju një justifikim apo një arsye sepse presidenti Erdogan nuk ju takoi? Nuk kam asnjë arsye as të kem në sikim as kem në keqardhje, sepse sot ditën e kam pasur të mrekullueshme, duke filluar nga Skënderbeu në Lezhë, e më pas në Kruj, për të përfunduar këtu në studion tuaj. Ai ka qenë i ftuar i qeverisë në 17 janar, edhe është sjellë si i ftuar i saj. Askush nuk ka kërkuar takim me presidentin e Republikës, as nga protokolli i shtetit tonë, as nga ambasadat e tyre, nëse do të kishin kërkuar takim. Nuk e përmend rastisht. Fal. Nëse do të kishin kërkuar takim, unë do bëja një sforcim për ta pritur, për ta respektuar, po për mua është e rëndësishme që ai të ketë kaluar sa më mirë dhe së dyti duhet të falenderoj gjithë taksapaguesit e Turqisë, të cilët kanë kontribuar për procesin e rindërtimit. Kështu që më duket se këtu kanë. Jo rastisht.